Në postrip të Shkodrës, u përkujtua sot 70 vjetori i kryengritjes së postribës, që vlerësohet si e para kryengritjes antikomuniste në Shqipëri. Pjesëmarrësit theksuan nevojën e dërnimit të krimeve të komunizmit dhe ekzekutorëve të këtyre krimeve. Përqendresën antikomuniste të banorëve të saj, postriba është ndëruar me dekoratën e lartë nderi i kombit. Në postrip ishte sot korrespondenti ynë Plum Sulo dhe e përgatiti kronikën në vazhdim. Kur kanë kaluar 70 vite nga kryengritja e parë antikomuniste e postribës, ajo vazhdon të përkujtohet si një nga ngjarjet e rëndësishme të qendresës antikomuniste në Shqipëri. Sot banorët të Shkodrës dhe postribës u bashkuan në ceremoni përkujtimore të kësaj kryengritje duke vlerësuar mesazhin që ajo përcjell edhe në ditët e sotme. Pavarësisht përfundimit jo të dëshiruar, mesazhi që la ky akt historik e patriotik është frymëzues për ne dhe për të gjithë brezat që do të vinë. Vetëm me fitoren e demokracisë në Shqipëri dhe ndryshimeve të në ish Europën lindore, lëvizja e postripës mori vendin e merituar në panteonin e martirëve të demokracisë. I pranishëm në ceremonitë sotme, ishi burgosur i politik Simon Miraka u shpreh se është e nevojshme që shqiptarët të ballafaqohen me të kaluarën. Është një ngjarje e madhe. Janë njerëz që janë sakrifikuar për liri e demokraci. Janë njerëz që kanë dhënë jetën jo për partinë, por kanë dhënë jetën për lirinë e Shqipërisë, duke filluar nga Vermoshi në Kornin Spanjë. Ndërsa Tomor Alizoti, antari kryesisë së Partisë Demokratike, tha se ende përsekutorët e dikurshëm nuk kanë kërkuar falje për krimet e tyre. Sot fatkesisht nibrit e tyre po ndërtojnë dhe buste dhe përmendore pa kërkuar një falje publike. Në emër të partisë syre, e cila në një ditë vetme, në një orë vetme, nga Partia Punës, u qit Partia Socialiste. Unë si individ, jo më si një pjesëtar i Partisë Demokratike, ja kërkoj miqësisht dhe në mënyrë humane, që të paktën, publikisht, në emër të partisë nën, kërkoj falje për krimet që kanë bërë, pastaj mund të ndërtojmë bashkë përmendore si shqiptarë. Për ishte përndjekurin politik Hamza Kazazi, djalin e Jub Kazazit, njërit për organizatorve të kryengritjes së postribës, me gjithë se kanë kaluar 25 vite nga shëmja komunizmit, ende nuk është bërë sa duhet për ishte përndjekurit politik. Edhe këto 25 vjetë duhet të bate diçka ma tepër, jo diçka por shumë ma tepër. Për anën tonë, për ata që e paguën me jetë, edhe familjet e me burgje, edhe familjet e tyne me persekutime. Duhet ju afrohemi vendeve të tjera të Europës lindore që kanë dënu haptas komunizmin, kanë dënu kriminelat e komunizmit. Kryengritja postribës e vitit 1946 ishte sinjali i pari qendresës antikomuniste në Shqipëri. Forcat qeveritare të kohës e shtypen atë me llun dhe terror, duke shkuar fshat më fshat dhe duke pushkatuar pa gjyq 18 kryengritës, si dhe duke djegur 30 banesa. Pas vitit 1991, kryengritja antikomuniste postribës nisi të përkujtohet, ndërsa në vitin 2009, postriba u nderua me medaljen e artë nderi i kombit për qendresën e saj antikomuniste. Për zërin e Amerikës nga postriba Plum Sulo.